Jemi gati për një lojë? Atëherë unë do t'ju them qytetin, ju do më thoni cili shtet është. Ai që gjen më shumë do fitojë. Montpellier? Rumania. Jo. Bullgaria. Jo. Gjermania. Jo. Montpellier. Ah, Franca. Bravo. Salzburg? Austri. Bruges? Belgian. Belgjik. Belgjik, po. Split? Kroacia. Kyoto? Itali. Japan. Japonia? Porto? Portugal. Portugalia? Vilnius? Italia. Okej, Lituania thonë. Lituania. Plovdiv? Plovdiv. Bullgaria. Bravo, Bullgaria. Bali? Thailand, Thailand. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Balia nuk. Indonezia. Bravo. Ajo. Bangkok? Thailand. Bravo. I keni fituar ju, ju keni gjetur më shumë, ju që keni ekspert gjeografie, urdhëroni për ju 30 euro dhe 30 GB nga Super Simplica që të përdorni të gjitha këto shtete që ju përmendët. Komentoni qytetin tuaj të preferuar.